Spekulimeve se Zeadin Sela do braktisë qeverinë për shkak të koalicionit LSDM-BDI për zgjedhjet lokale ngritën shumë pluhur në opinion. Por kryeministri Zoran Zaev thot se koalicioni qeveritar është stabil dhe se i vjen mirë që Alianca për Shqiptar mbetet në qeveri. Imam razbiranje. Kam mirë kuptim, me siguri janë pajtuar për programin në nivel lokal dhe kjo është të krejt në regull. Ne në koalicion jemi me BDI-n dhe i përkrajmë kandidatet e saj në ato komuna, kështu që nuk sho se kjo mund të ndikoj përveç nëse Zeadin Sela dhe partia e ti vendosin të dalin. Mua më vjen mirë, ashtu si që e konfirmoj edhe ai, se do të mbetet në qeveri, kështu që vazhdoj më tutje, unë e di se shumica parlamentare do të forcohet akoma më shumë. Megjithatë, deklarata e liderit LSDM-s nuk përputhet ma që e tha një ditë më parë në kryetarit të njëjtës parti Oliver Spasovski. A e tha se koalicioni Besa Alianc në mënyrin direkte përkra, si që tha krimët e vëmërot dë pëmënes. Nga nga tjetër nga vëmërot dë pëmëne, hedhin poshtë zërët për ndë një koalicion mes partive shqiptare, atë Besës dhe Aliancës për shqiptar. Antari kryesis qendrore të vëmërot dë pëmënes Antonio Miloshovski, tha se kjo parti ka vetëm një koalicion, i cili quhet për një maqtonim më të mirë. VMRO-DPMN ka koalicion vetëm me partitë e koalicionit për një maqtonim më të mirë, ndërsa në disa vende ka koalicion edhe me VMRO Popullorën. Mosmarrveshjet e brendshme të koalicionit ndërmjet LSDM-s, BDI-s dhe Aliancës për Shqiptarët janë problemi tyre që nuk do të donin t'i komentonim. Bashpunimi direkt apo indirekt me VMRO-DPMN për Aliancën është absurde, thon nga partia Zeadin Selës. Shefik Duraku nga kjo parti tha se 27 prilli dëshmon se cili mund të jetë raport i tyre me vëmërot dhe pëmënen. Opinionin përgjësi, po edhe ne si Aliancë, por edhe gjithë shqiptarët e dinë se dëshmija maj mirë për këtë, sa i takon raportit ton me vëmërot dhe pëmënen, është 27 prilli. Dhe nga ty, gjithka është e qartë dhe nuk ka nevoj të bëhet koment. Edhe Faton Fazliu nga Lëvizja Besa, tha se këto spekulime janë të pakuptimta. Janë shpifjet e kulluara, nëse Lëvizja Besa ka bashkëpunim me dikën, ka me popullin shqiptar dhe në këtë rast prej sot ka bashkëpunim me Aliancën për Shqiptar dhe jo me LSDM. Shpifjet e juaja janë të kulluar dhe nuk kanë të bënë dhe nuk pinojnë. Rrethi i dytë i zgjedhjeve lokale është me 29 nëntor, ndërsa pas përfundim të tyre mbetet të shihet se si do vazhdoj funksioni mes partnerëve të koalicionit.